Me të qeshur dhe me kërkesën që të punojnë më shumë e të flasin më pak, kryeministri Tala Xhaferi u kundërpërgjigj ironisë të djeshme të ministrit të brendshëm Panche Toshkoski, i cili u treguaj gatshëm t'i siguroj Xhaferit dhe ministrit Osmani një sportel në ministrinë e brendshme për t'i fotografuar qytetarët për pasaporta. I ofroj zotin Xhaferi një vend në zyrat e në vërës. Ata le të punojnë pak më shumë se sa të flasin, arë sa flasin, kështu që ironien le të mbaje, për vete s'ka lele. E deklaratën e Xhaferit se qytetarët kanë kohë deri në zgjedhje për të nxjerrë dokumentet me emrin e ri të shtetit, ministri Toshkoski sot e quajti jo serioze dhe tha se nuk ka kohë të mjaftueshme siç mendon Xhaferi. Me mos ndryshimin e ligjit, sipas Toshkoskit, qytetarëve do t'u shkelet e drejta e votës, pasi njëherë ju shkel e drejta e lëvizjes së lirë. Neseriozno, osobeno imajte predvid deka stanova zbor za potreba od utvrduvanje, согласно закон, на можност за со патните исправи со старото име, кои што се со важечки датум до денот на одржување на изборите, да македонските граѓани го остварат правото на глас. Значи, 50 дена, она кое што го говореше премиерот, немаме. Зошто? Заради тоа што на 18 март се затвора избирачки список и до тој ден, доколку не стапи во сила измена на законско решение, на овие граѓани ќе им биде прекршено второ човеково право. Тошковски шпресон се си кремнистри, поаштуа да депутетот е ЛСДМ за БДИС, до те гјен гјут пър башка да до тмба штеси нисмен е ВМРО ДПМНС пър нужимет лиѓоре, мета цилат си пастим би 100.000 кјетарве нук до ту мохоје дрейта е вотос.